Rikthehemi tani drejt për drejt, me mua në studion e lajmeve është bashkuar zoti Agrona Xhemali, është kreu i shoqatës së bashkive. Mirëmbrëma, mirë se vini në Ora News. Faleminderit. Kemi kaluar fazën e parë të emergjencave civile, kemi diskutuar nga llojet e tërmeteve deri tek mënyra se si reaguan emergjencat tona civile. Një pjesë e këtyre emergjencave janë pranë bashkive, ju si kreu i shoqatës. Si e shikoni, sa të përgatitura ishin bashkitë për t'i bërë ballë një situate kaq të vështirë siç ishte tërmeti i 26 shtorit? Pari do t'ju përgjigjem pyetjes tuaj në cilësinë e një eksperti dhe njohësi të qeverisjes vendore dhe me eksperiencë brenda Shqipërisë për 30 vitesh, por dhe i trajnuar jashtë shtetit për emergjenca civile, por jo vetëm. Konstatimi është i drejtë, siç thonë ju. Përgjegjësia për emergjencat civile është përgjegjësi e bashkive, edhe këtë e përcakton edhe ligji i vetë qeverisjes vendore, po sigurisht e përcakton dhe ligji për emergjentat civile numër 45 i vitit 2019, është i ligji i fundit për cilën diskutojmë dhe më vonë, se edhe ky ka problemet e veta, për cilët këto dy akte e bëjnë pushtetin vendor, bëjnë bashkit të ndërgjegjësohen se duhet të ndërtojnë struktura për mbrojtjen civile, për sigurinë civile dhe për menaxhimin e emergjencave civile. Çfarë vumë re gjatë kësaj periudhe? Në fakt e them me keqardhje që kjo emergjencë civile nga tërmeti, qofte 21 shtatorit, qofte edhe 26 nëntorit, ta në këtë harkun prej 9 javësh apo 2 muaj dhe 1 javë, tregoj që institucionet në tërsi, qoftë institucionet qendrore, qoftë agjensitë që merren me emergjencat civile, qoftë dhe pushteti vendor, ishin krejtësisht të pa pregatitura, krejtësisht të pa afta dhe nuk demonstruan, le të themi, normën optimale, standardin optimal të operacioneve si që u angarkon ligji. Pra nuk ishin fare korekt, treguan pafësi, treguan strukturat dopta. Por pse ndodhi kjo? E para që nuk i është kushtuar vëmendje fare çështjes së emergjencave civile, se ne vazhdojmë atë iden që nuk do ndodhi dhe flem shumë të qetë. Është shumë vështirë sot të kesh bashki që të kenë planin e emergjencave. Edhe ato bashki që mund të kenë një plan të caktuar nuk e kanë të shoqëruar me mjetet financiare, nuk kanë burime të caktuara, burime njerëzore, nuk kanë ekspertizën e duhur. Pastaj, vinë të gjitha këto, është vështirë t'i grumullosh për të ndërhyrë në momentin e dur. Por kur them për bashkit që ka vend për t'u kritikuar sa dush në rolin e tyre, po kështu ishte një dështim edhe për shtabin, edhe për agjensinë qendrore të menaxhimit të emergjencave civile, po kështu edhe për institucionet e qeverisë. Pra ky hark i kësaj periudhe 2 mujore që ne morëm sinjalin nga tërmeti i parë, i gjeti totalisht në gjumë, totalisht të papregatitura institucionet. Ndryshoi ligji, nuk ishte kohë për të përgatitur, apo thjesht mungon eksperjenca që ne thjesht presim të na ndodhin ngjarjet, tragjedit si ajo e 26 nëntorit dhe më tej zgjohemi dhe fillojmë të reagojmë. Unë do shpresoj të jetë kështu siç e tregoni ju, siç thoni ju që ndodhi, leti harrojmë se çfarë ka ndodhur në fakt, megjithëse nuk duhet harruar, por leti jetë ky një sinjal që tashmë e mrapa struktura dhe ky zinxhiri i emergjencave civile nga pushteti vendor tek agjensitë që merren qeveritare me emergjencat civile dhe tek qeveria duhet të krijojnë të zinxhir komunikimi dhe të konsoliduar dhe koordinimi për t'u gjendur qytetarëve. Vërtet ka pasur një vakum ligjor, sepse problemi më i madh këtu është ai kuadri institucional dhe ligjor i emergjencave civile. Ligji për emergjencat civile është miratuar para një muaji dhe ky ligj plus ka problemet e veta, ky ligj nuk sqaron shumë detaje se çfarë do veprohet, qoftë institucionet qendrore, qoftë institucionet vendore, por ka thonë që brenda 2 viteve nga miratimi i këtij ligji, qoftë pushteti vendor, qoftë pushteti qendror, apo strukturat rajonale që do merren me menaxhimin e emergjencave civile, duhet të ndërtojnë planet e tyre të emergjencave civile. Po pse duhet të presin qytetarët 2 vjet nga dalja e ligjit për të bërë planin e emergjencave civile?
duhet presin qytetarët 2 vjet që të krijohen strukturat të tilla në bashki, në qark apo në qeveri, duhet presin 2 vjet qytetarët që agjencia qendrore për menaxhimin e rrezikeve të ristrukturohet. A din bashkitë që t'i hartojnë këto plane? Ju thoni duhet të hartojnë një plan, po a din t'i hartojnë këto plane? E gjë tjetër në këto është mungon ajo strategjia kombëtare që të qartësoj se mirë bashkive ju a dhatë këto, po a janë ato si me drejtë ju thoni të afta ta pregatisin këto plan? Sepse çështja këtu është që ne nuk mjafton të kemi një plan në letër, çështja është sa janë në gjendje ta zbatojnë këto plan. A kanë burimet njerëzore, a kanë burimet financiare, a kanë teknologjinë e duhur. Dhe rasti i këtyre dy i ngjarjeve, po marrim rastin e fundit të 26 nëntorit, tregoi në fakt një apati të tërë, qoftë në ekspertizën për burimet njerëzore, qoftë në teknologji dhe në infrastrukturë. Kjo solli ato pasoja që në qoftë se emergjencat civile do të ishin më të përgatitura, ne do kishim një numër më të ulur të viktimave. Pasi u deshëm ndërhyrje nga vendet e tjera me specialist, me teknologji, me kamera termike, me qend. Pastaj, pra janë këto gjëra që kishim atë numër viktimash në fakt, në qoftë se operacionet do të kishin qenë më të shpejta, atëherë numri viktimave do ishte më i ulët dhe ky përbën atë që do ishte një lajm i mirë, do tregon që pushteti vendor, emergjenca civile dhe i gjithë zinxhiri i koordinimit funksiononte shumë mirë. Por element tjetër që dua ta them në fakt është që gjatë kësaj periudhe situata patë edhe një defekt tjetër që u hezitua shumë të shpallej gjendja jashtëzakonshme. U bë gati 48 orë pas një presioni jashtëzakonisht të madh nga aktorët të ndryshëm dhe nga media dhe kryeministri e shpalli në këtë moment. Kjo tregon që dienia jonë, njohuria jonë për situatën ishte shumë e avash. Duhet të shpallej më njëherë? Po, unë mendoj që duhet të shpallej më që në mëngjes, por ne kemi një rast në fakt për të thonë që trupat e specializuara nga Kosova erdhën shumë më shpejt se sa të shkuan trupat tonë. Atëherë tash kjo gjë tregon që operacioni jon, niveli jon proaktiv i strukturave të specializuara nuk është aty ku duhet. Po përpos kësaj në fakt ligji dhe ka dhe defekte të tjera, pasi duhet që me miratimin e ligjit ishte strukturuar më përpara dhe me vendim këshillit të ministrave, struktura e emergjencave civile, kush do ta drejtoj shtabin e emergjencave civile, si do jeti strukturuar, kush do t'jen degët e ti në rrethe në përbashki. Por 2-3 ditë apo gjatë periudës e emergjencës, u bë një vendim këshillit ministrave që u krijua kjo gjën. Pra në kushtet e emergjencës, ne bëm një vendim emergjent. Që në kushtet normale, për situatat e emergjencës, ligjet duhet të jenë krejtësisht të para pregatitura. Në fakt, pra, ne jo pa qëllim përgatitëm dhe një kronikë sot se si para përgatitën dhe stërviten ekipet e emergjencës në zonat ku ka problemin, vetë të ndryshme të botës, si që ishte rasti i Zvicrës dhe që stërviteshin qendë në mënyrë që t'i paraprin sezonit dimëror ku ka i numër të madh turistesh, por ka pasur probleme që nga tërmeti i 21 shtatorit deri tek ai i 26 nëntorit. Ka pasur ndërtesat cilat janë shpallur të pabanueshme nga autoritetet vendore. Dhe mëtej, inspektor u harua, por inspektor nga autoritetet qendrore kanë thënë mund të ktheheni në banesa. Atëherë, pse kjo mbi vendosje përgjegjësisht? Atëherë, edhe një herë, tregon që kemi një mungesë komunikimi, një mungesë koordinimi dhe një mungesë profesionalizmi, çka e cila mundet të ishte evituar, sepse nëse institucionet e përcaktuara dhe të certifikuara me ligj tregojnë që kjo banesë është e pabanuar, nuk duhet të afrohen njerëzit, atëherë duhet të bësh që me 21 shtator, ajo që po ndodh këto kohët e fundit në Durrës, që policia... Verifikimi i banesave. Po, verifikimi i banesave, shpallja e banesës në ato kushte që është e pabanushme apo e banushme, por për rastet që ne ju thoni, në fakt, mundet ishte evituar rastet në Thuman, Spaku, ku kemi dëgjuar që ka pasë relacione që është përcaktuar që këtë banesë. Që në vitin 2018, në fakt, po edhe në vitin 2018, nuk duhet të ishin më të frekuantuar dhe të banuar ato. Kjo të regon edhe njerë që institucionet shqiptare nuk janë shumë serioze. Edhe bashkite, por që më vje keqë të themë për bashkitë, unë jam një avokat i tyre në fakt, edhe institucionet e tjera
po kështu institucionet qeveritare, pra them edhe që ky zinxhiri u kput në disa hapa. Nëse do funksiononte mirë, institucioni i bashkisë do ishte krejt i prerë. Këtu nuk lejohet të banohet më. Merr masat, ndërton për të strehuar ato familjar qoftë në çadra apo diku në për kapanone, në për shkolla konvikte apo çerdhe dhe merë masën shema të banes dhe sot ne nuk do t'i kishim këtë numër viktimash. Por, 21 shtatori, thash, kaloi më tepër në një PR, në një propagandë shumë të madhe të qeverisë, ne do ndërtojmë këtu, do ndërtojmë atje, edhe ju vu theksi më tepër ati objektivit virtual, se sa ati objektivit real për zgjidhë problemin. Kjo i vu në gjumë të gjithë institucionet, por me thënë drejtën edhe vetë qytetarët, që kanë banuar në ato, duhet i dilin më për para rëziku, qofë për vetën e tyre kërë familjarët, apo dhe për familjarët e tjerë dhe për fëmijët e tyre. Dhe mos... është një guximi të pruar në fakt, po kjo është edhe në një farë mënyrë kultura jonë, edhe kultura qytetare, por nëse kulturën qytetare në fakt mund të justifikoj se dikush mund t'i thuash ik se në këtë shtëpi nuk banohet, pa i nuk ka ku të shkoj, kulturën ligjore dhe institucionale, këto nuk e toleroj. Aty ku vetë shëriti ku që ndërtesa është e pa banushme, aty policia, inspektoriatet, bashkisa apo qeverisë duhet të një rrepsisht të prerë dhe kategorik qytetarin mos ta lenë të futet brënda, si mbi gjitha prevalo interesi për jetën e qytetarit si sa për objekte. Por, thash, kemi parë shumë qytetarë që rezistojnë, ju rezistojnë urdhrave për të mos u futur në banesa. Kemi parë njerëz që në godina që janë thuajse të shembura shkojnë dhe marrin dyert dhe dritaret, pavarësisht se mund të humbasin jetën edhe tani pas tërmetit. Ky është i guximi i tepruar, pra po theksoj edhe një herë, është një kulturë që ne e kemi kështu në veten tonë, ne nuk jemi social me veten, nuk jemi dashamirës me jetën tonë, me të ardhmen tonë, por nëse e bëjmë këtë rrezikojmë për veten, mesazhim shkon për gjithë ato krye familjarë që na dëgjojnë, mos rrezikoni as veten, mos rrezikoni gruan, fëmijët apo familjarët të tjerë. Jeta mbi gjitha pasaj kulturku, divani, bijuteria vendoset. Por përpos roli të këtij qytetari, roli institucioneve do të jetë më i prerë këtu. Pse policia e në një kategori policisht që ndërhyjnë qoftë kur të vend gjobën e makinës, kur të kontrollon, kur të vjen të kontrollon për biznesin të gjobit, të vendshëritit, apo dhe për ndërtimet pa leje, kanë një ndërhyrje shumë të fortë, shumë strikte dhe shumë mirë bëjnë kur duhet. Pse në këtë rast ato nuk e bëjnë? Edhe në këtë rast është e njëjta gjë, biles 100 herë më shumë dhe më fort do të jetë zyri këtyre institucioneve për ta bllokuar atë qytetarin për të mos futet aty. Por nga ana tjetër, mendoj kështu që bashkia në fakt duhet si e siguruar mirë në qofë se objekti është në gjendje që mund të shenet nga momenti në moment ajo repsisht ndaluar të operot, por nëse ka hapsira të mundëshme, grupet të ca që hapsira për të mos u shemër, pra ka pak jetë gjatësi ajo objekt për momentin, unë mendoj që grupet të specializuara, nëse do t'jetë mundura, do t'jetë mundur, duhet bëjnë edhe një përpjekje sa do minimale që sendet me blerë të qytetarve t'ju rikthehen. Në fakt, jo kemi parë ndihmën për të futur në banesë me duke përdorur mjetet specializuara, vinçat. Ja, kjo është një zgjidhje që e lehtëson sa do pak dhimjen e ati qytetari, sepse mos të harrojmë gjë, malli, shtëpia, pasuria është e lidhur me shpirtin e njeriu dhe nuk shkëputet kollaj. Kështu që unë i mirë kuptoj të gjithë përpjekjet e tyre, por rasti që u tregonit demonstron këto që unë po them, se ka një mundësi, aj sa është e mundur, të shpëtojnë dhe ato 2-3 gjëra që kanë vlerë, që mos i zënë rënoja. Dhe ky është ai roli i ekspertëve, ky është roli i bashkisë dhe institucionet tjera që janë pranë qytetarit edhe në këtë ndihmë sa do qoftë vogël, pa diskutu pas ta që ndihmat tjera me strehimin, akomodimin, apo momentet e para të nxjerrjes apo të akomodimit në përçadra, hotele apo dhënie ndihmës së parë shëndetësore apo ndihmës ushqimore, me të drejtën kanë demonstruar sërish shumë vakum, shumë boshllik, mungesë shumë të ulët profesionalizmi, plus edhe nga ana humane. Është kemi parë që s'ka qenë ai shpirti vullnetar shumë i mirë, por kanë qenë shumë potent, shumë agresiv, referuar kamerave, po dhe sa kam ndjekur vetë,
nuk e di pse pati farë arrogance dhe një farë stresi, nga të dy palët, pak dhe nga ato që jepnin shërbime, po dhe nga qytetarët. Por nëse qytetarët them edhe herë që mund t'i mirë kuptoj nga goditja që kanë marrë, sepse ishte një presion shumë i madh psikologjik të përjetosh shembjen, humbjen e jetë, por nuk e toleroj kurrë nga ekspertët, nuk e toleroj kurrë nga zyrtarët shtetërorë. Ata do të jenë më të matur në rast. Po ata do të jenë një herë më të matur në rast fatkeqësisht e shpirti dhe zemra tyre do të jetë shumë më e madhe. Është duke u zhvilluar një proces verifikimi për banesat, qytetarët vijojnë që të presin një përgjigje përfundimtare nëse banesa e tyre është e banueshme apo jo, nëse do të bëhen riparime apo do të shembet tërësisht. Por duket se edhe këtu ka mbivendosje mendimesh. Shkon një grup dhe thotë, dilni jashtë. Një grup tjetër kthehet dhe thot, do ta mendojmë edhe një herë. Pse ndodhin gjërat këto? Atëherë sipas me e kam shprehur dhe diku tjetër. Por mua roli kryesor sërisht këtu është i qeverisë. Çfarë duhet bëjë qeveria, nëse do më pyetni ju? Unë do të them që qeveria duhet të vëjë në punë institucionet e specializuara. Duhet të vëjë në punë agjencitë shtetërore. Ka një farë mosbesimi në fakt ndaj institucioneve shqiptare. Sigurisht normal, pa, ne jemi në këto kushte se nuk funksionon asgjë, apo kuptoj. Dhe kjo është arsyeja që kryeministri ka rrëmbyer opinionin publik nga mëngjesi në darkë në televizor dhe në Facebook, dhe këtu nuk shikojmë punën që duhet bëj koordinatori i shtabit qendror, drejtuesi i agjencisë, kryetarët e bashkisë janë gjithë të mbytur, gjithë në hije, gjithë në fasadë, ky është në ball. Edhe ky i del sepse nuk beson dhe vetë, por në fakt roli këti është të ndërtoj institucionet, punën institucionet mirë dhe më shfaqet ky. Por edhe njerë, ka institucionet të specializuar në Shqipërianë institutet e ndërtimit, janë institutet e ingjineristë të sizmiologjisë, të geologjisë, aqë sa janë, unë kuptoj që dhe këto institucione në Shqipëri janë të kufizuar. Po janë të kufizuar, kanë një jetë shumë të vakët, janë pa teknologji, por mendja e tyre për mua vlen shumë herë më shumë se sa mungesa e teknologjisë. Dhe në këtë rast, unë e kam thënë herë të tjera, qeveria duhet t'i organizojë sërish këto dhe vlerësimi i dëmit duhet t'i jetë i certifikuar me grup minimalisht për çdo objekt të rëndësisë madhe, të ndarë nga masia, duhet t'i jetë të paktën 3 minimali dhe 5 apo 7 për pallatet dhe objektet të ndaja, inxhinier, konstruktor, specialist. Nëse ato 5 apo 7, ai grup vendos që kjo banesë është për të shembur, unë duhet i besoj atij. Pra, se ato kanë i parë përgjegjësie. Unë kam menduar që vlejnë edhe angazhimi vullnetar, por kam thënë dhe një tjetër që dakord, po shkojnë këto inxhinierët vullnetar, po janë pikërisht po këto inxhinier që e kanë bërë zbatuar projekti. Që e kanë zbatuar, e kanë bërë ato projekt të këtij objekti që është shembur. Ky nuk mund të thotë tash ky inxhinier të shkojë thotë ja se kjo nuk është mirë, duhet ishte bërë mirë. Po them, thonë se kriminali nuk mund të shkojë në vendin e krimit. Po tash ti ai nuk mund të shkojë aty më u shfaq. Unë thash pajtohem me çdo vulletarizëm, por për mua të gjitha institucionet shtetërore, të gjitha agjencitë si që janë institutet e ndërtimit, apo institutet e gjeologjisë, apo sismologjisë, apo çfarë është, çfarë janë institutet shtetërore që paguen nga taksa paguesit shqiptar, duhet jenë në vendin e ngjarjes, ato duhet ta bëjnë vlerësimin. Sigurisht kemi pas një fat shumë të mirë që na janë përgjigjur, edhe ekspert nga vendet e huaja, sigurisht duhet besojmë tek ato. Sigurisht duhet besojmë sepse vërtet, kanë një ori edhe eksperiencë më të gjatë, kanë teknologji më të mirë, nuk punojnë me vesh ato si që punojnë ne, punojnë me teknologji. Unë gjej rastin këtu të them në fakt se në detyrën time tek Shoqata e Bashkive, kemi sjellë 4 ekspertë që merren me vlerësimin e dëmeve, një nga Maqedonia, një nga Slovenia dhe dy nga Turqia nëpërmjet rrjetit të shoqatave të autoriteteve vendore dhe juglindore Nalas, dhe këto kanë ardhur për të asistuar bashkit, në bashkëpunim me shoqatën tjetër, po punojmë që t'i akomodojmë. Ky është një fat i mirë në fakt, por them edhe njëherë që institucionet shqiptare bashkë me ekspertizën e huaj duhet ta vlerësojnë, është për të shembur, s'është për të shembur. Nuk duhet të lënë atë dilemën, edhe po edhe jo, edhe futu po edhe mos u fut. Çështja e jetës duhet të jetë prerë me këtë. Qytetarët duhet të besojnë me shumë mendime për këtë. Mos jenë me shumë mendime, duhet të besojnë vetëm ekspertizës, ekspertizë e cila raportohet tek pushteti qendror dhe pushteti qendror në fund del me
ose bashkia del me vendimin është e pabanueshme dhe qytetari duhet ta pranojë këtë lloj vullneti. E qartë. Ju faleminderit që sot ishit në Ora News. Faleminderit juve.